Zoti kryeministër zonja Rama, shumë faleminderit që na keni ftuar në shtëpinë e qeverisë me një super sebeb për Luizën tonë, që unë e kam njohur edhe përpara se të ishte kampione, edhe e di çfarë kanë pëlqyer ke Luiza, edhe në ditët kur s'ishte kjo qeveri, kur s'ishte kjo bashki, kur s'ishin këto kushte, kur nuk shkonim Kenya, ku s'kishim sistemuar shtëpinë, ku s'kishim shpërblimet. Luiza nuk e praktikonte kur atë që është bërë një sport i rrezikshëm, i sharjes vendit vet. I sharjes qytetit vet, i sharjes shtetit vet. Nuk e ka bërë kur edhe në ditët më të vështira. Dhe një nga gjërat që kam admiruar, isha unë atëre ministri i rinisë, që nuk i doli kur një fjale keqe. Sigurisht ka nevojë për më mirë, po të luaj sportin e sharjes vendit, se ka bërë kur. Dhe Luiza më ka mësuar që një kampion fakt është i vërtet dhe fiton kur i ka sytë ke finishi. Si kam parë asnjëherë Luizën, edhe nga çka mësuar dhe nga Taulanti që një sportist merret me ata që janë në tribunë, sepse për ata që janë në tribunë, për ata që janë në shkallë, për ata që janë auditor, është e lehtë mundja. Po pse kshu mundet ai? Është e lehtë vrapi, po pse kshu bëhet vrapi? Është e lehtë ndeshja e futbollit, po pse kshu gjuhet penaltia? Në fakt njerëzit që fitojnë janë njerëzit që zbresin fush, që zbresin pistë, që zbresin arenë. Dhe kjo vlen për çfarëdo lloj sporti, po kjo nuk vlen për sportin e rrezikshëm të sharjes vendit. Në ndjerë pa fund karnar, që gjithë unë jam sot dyfish karnar, edhe si shqiptar, po dhe si kryetari bashkisë, ku Sport Club Tirana e ka antarën e saj, Luizën, edhe do tjetë një nga vërtet xhevairi i klubit ton, kjo arritje. Edhe më vjen mirë që në fakt kjo koincidon me Tiranën, që është kryeqyteti europian i rinisë. Edhe prapë për koincidencën kemi aplikuar që vitin tjetër të jemi kryeqyteti europian i sportit, ku duam ta përdorim si më shumë motivim për të bërë më shumë nga këto punë. Edhe më vjen mirë që ashtu si sot ke një medaljen më prestigjioze të kryeministrit të vendit, kemi përgatitur dhe ne një dhuratë, po do duhet ta shohim pak më vonë tek pista, që është pista fakt pista jote. Ty të kemi kampione, pista mbas universitetit. Po si që jam djerë krenar, duhet të pranoj, jam djerë dhe pak likësht. Lexoja statuse nga qeveritar, shqiptar të jotë qeveriston, që këtë sportin e cinizmit po e kthejnë pak si trend, që duhet me qenë qik cinik, duhet me sha pak Shqiprin, është këthyr pak në mod që të hedhim pika balte. Këtë duhet të ndërpresim me njëherë. Këtë duhet nga presim e njëherë, kjo garë, se kush është më cinik, kush është më skeptik, kush bën humor më të zi, këtë duhet nga ndërpresim e njëherë. Mbaj mund kur filluam pistën, që ja kisha premtuar publikisht Luizës, sepse sigurisht Fideli ka drejt, ka nevojë çdo sport, po do motivojmë ata që tashmë janë në rrugën e të qenit kampion botror, kampion europian, kampion kombëtar. Dhe kjo është arsye pse morëm shumë seriozisht Fidel pistën. Bashkë me gropën e ujit që e kishim gjithmonë me rak, që a do kishim në Shqipëri një garë dhe një pistë mirëfillt për garat me pengesa. Por Fidel, më ka marrë më shumë kohë të merresha me lapsat dhe të mestiu lapsat e portaleve, me jeta është qef dhe me jeta është gallat, me çdo lloj trafikante droge që ka televizion këtë vend, se sa në fakt të ndërtoja pistën. Dhe nuk kam problem unë për energjinë time, po humbet koha e çmuar në këtë vend, ne humbasim kohë pafund me gjobvënie. Ndërkohë sot themi gjithë që jemi krenar, po ishim aty për të mbështetur gjithë këtë punë, kështu që ajo që mirë kuptoj të kërkesat e tua ndaj kryeministrit, janë patjetër nevojat. Por ajo që gjithashtu kërkoj mirë kuptim është që në këtë vend duhet bëjmë një pakt. Kush punon duhet lejohet të punojë. Dhe nëse jemi krenar për Luizën, atëherë nëse do bëjmë infrastrukturë për Luizën, për Izmirin, atëherë duhet lejohemi të punojmë. Nëse gjysmën e kohës e merr histeria, po betonizohet liçeni, çka janë këto gjëra? Atëherë ne humbasim kohë të çmuar. Të gjitha këto gjëra që kemi bërë mund të kishim bërë në gjysmën e kësaj kohe, sepse në gjysmën e kohës na e merr sporti i rrezikshëm i sharjes vendit. Dhe ky sport duhet të ndërpritet. Arsyeja pse po i paraprik kësaj është se me kërkesë të kryeministit ne kemi filluar gjithë procedurat që të bëjmë të njëjtin projekt që u bë me arenën kombëtare, edhe për pallatin e sportit, edhe për stadiumin Selman Stërmasi. Tani pyetja është, do t'i bëjmë sa kemi takat, sa kemi fuqi, sa kemi energji, sa kemi këto mundësi, apo do harxojmë gjysmën e kohës të sqarojmë cinikët, të ligët, skeptikët, dyshusit, pengusit, stërkëmshat, pabesin, thikat pas shpinë, që marrin gjysmën e kohës që duhet në fakt për të realizuar projekte tilla. Kështu që lajmi i mirë është që ne një pjesë të madhe të atyre kërkesave me insistim të kryeministit, me mbështetje dhe financim të qeverisë, i kemi vënë vi, do t'i hapim shumë shpejt këto gara, ama na duhet një pakt kombëtar. Kryeministri ishte përpara një muaji në Ukrainë, unë u ktheva përpara ca ditësh, me gjithë luftën që po zhvilloi, presidenti Zelenski kishte merakun e ndeshjes së boksit, ku fitoi dia e Ukrainasi. Pse? Sepse sporti është një flamur i ngritur më lart, një flamur që valvitet më shumë, një emër, një brand që e ngre vendin tënd në maja ku nuk ka qenë më përpara. E nëse vendet që janë në luftë
harrojnë gjithçka se fokusohen tek mënyra si do fluturojë flamuri i tyre, ne që jemi në paqe, sulmojmë veten tonë. Sot pengusit më të mëdhenj të progresit jemi ne vetë. Kultura e gjobës dhe kultura e cinizmit, që po kthehet sport edhe në disa qeveritar jo të qeverisë Shqipërisë, e po kthehet në sport në disa media. Ne nëse bëjmë një arpushim të shqiptarit me shqiptarin, ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Jam sot mirënjohës, Luiza, për shembullin që ti jep. Edhe ti je më e mira e racës son, e gjeneratës son, që na përfaqëson. Jo se je më e shpejta. Se unë besoj që një sportist i mirë mbi të gjitha është një njerëz i mirë. Ti je një njerëz i mirë. Nga si të kam njohur, nga mënyra se si je përpjekur, nga sakrificat e prindërve tu, ti nuk je lindur me saltanete. Ty nuk ta ka shtruar njëri tapetin e kuq, përveç Edi Ramës sot që ty je për këtë çmim, po jeta ka qenë fakt vërtet garë me pengesa për ty. Ja ke dalë sot dhe unë jam shumë krenar për ty, e në këtë vit ku Tirana është ky qyteti evropian i rinisë, ku kemi pasur aktivitete pa fund, nesër një tjetër kolegë yty, Florian Marku, ka ditën e peshimit dhe pas nesër ka ndeshjen, po ndodhin gjëra të mrekullueshme. Shqipëria ka shumë sfida, ka shumë gjëra që duhet të rregulloj, ka shumë përpjekje që duhet të bëj, po për sa kohë që për ditë po shkojmë pak më lart, pak më shpejt, pak më mirë, e kam zemrën plot krenari dhe të falenderoj shumë për gjithë kontributin tënd. Taulant, ne të dy mund mos kemi bindje të njëjta për shumë gjëra. Dhe në fakt në demokraci kjo është e bukur. Bijem dakord, mos bijem dakord, po ne bijem dakord për një gjë. Që modeli për të ecur përpara, modeli për të dalë suksesshëm në jetë, modeli për të kurorëzuar si paria e vendit ton është puna, është djersa. Jeta nuk është qef, jeta nuk është gallat. Jeta është punë, jeta është përpjekje, jeta është djersë. Edhe fakti që ti je mentor dhe dua ta pranoj një konfesim timin, ke qenë po aq motivim në jetën time sa histori e Luizës. Edhe ti je ndoshta njeriu më jo publik në këtë histori. Sepse ti bën diçka që nuk e bën shumë njerëz. Ti je mentor. Kur unë shikoj shumë njerëz që japin mend në televizor, si gazetari i madh, këta cinikët, them, ky mentori kujt ka qenë? Kë talent ka prodhuar kë? Unë e di historinë e jetës time, jam unë krenar për historinë e jetës time. Një ditë Edi Rama, mentori im, tha, ti djalë, do vazhdosh protestosh dhe të kryosh vetëm një efekt placebo për njerëzit që ajë mbyllën me një protest, apo do përfshirë të bësh ca punë konkrete. A ishte mentorim, ti e mentori Luizës, për nuk e bëjnë shumë veta, shumë për e tyre që ti dëgjon që dërdëlisën tua, këta kë kanë promovuar njetë, për kë kanë folur mirë. Ky gazetar, ky analist ka promovuar një gazetar të ri, ky gjitholog, ky shkencëtar ka prodhuar një shkencëtar të ri, dhe ti bën diçka që bën shumë pak njerëz në Shqipëri, ti je mentor. Ne sot kemi mentor, kemi nevojë, ajo që tha Fideli, për mentor, për një vllah të madh, për një motër të madhe që të kujdeset për gjeneratën tjetër. Është diçka që ti nuk e ke me GDP, që ti nuk e ke me pagesë, është diçka që njeriu e bën se ndjen. Dhe ti je një mentor i mirë përveç se një trajner i mirë. Kështu që Zoti ju bekoft të dyve, jemi shumë krenar për ju, edhe ashtu si kryeministri i puthi duart Luizës kur po hynte, do t'ju puthim duart prindërve, familjes, sepse e di që pas një historie suksesi është një sakrificë e jashtëzakonshme. Shumë faleminderit edhe shumë respekt.